rikthyer bashkë në transmetim të drejtë për drejtë, nderuar shikues. Jemi në hapësirën e të ftuarit të ditës, rubrika Opinion. Me mua në studio është Seferi, drejtore e drejtorisë së programeve të zhvillimit në Ministrinë e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Zënë Seferi, përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Është prezantuar paketa politika e re sociale për fëmijët. Ne do donim të flisnim më tepër dhe për të parë më tepër detaje, për zbuluar më tepër detaje rreth politikës së re. Si do të funksionojë ajo? Në fakt, ashtu siç ju e thatë, ju faleminderit për ftesën dhe njëkohësisht do donim që të ndalim me ju një lajm shumë të mirë, është një politikë e re sociale, e cila ka të bëjë pikërisht me nxitjen e lindshmërisë së fëmijëve dhe mbi të gjitha me mundësinë që familjet shqiptare tashmë të kenë një arsye më shumë apo një nxitje më shumë për sa i përket edhe lindjes së fëmijëve. Do të kemi një paketë apo një bonus special i cili do të jetë pikërisht për çdo lindje, si nga familjet e reja, të cilat do të kenë një lindje të parë, e cila do të ketë një subvencion, një bonus, rreth 400.000 lekë të vjetra, ndoshta ne jemi mësuar që të flasim me lekë të vjetra më drejt për drejt, ose 40.000 lekë të reja. 8 fishi me ato që ishte. 8 fishi, 16 dhe 24 fishi, nëse do të flasim për një fëmijë të dytë dhe nëse do të flasim për një fëmijë të tretë. Pra kemi një politikë të re e cila në fakt nxit lindshmërinë e fëmijëve. Kemi nevojë për shumë fëmijë, jemi një shoqëri e cila të ketë një familje të madhe dhe njëkohësisht të ketë edhe një, si thua, një grup mosh e cila do të rinojë dhe popullsinë tonë. Nëse do të kishte një fëmijë të katërt, duke qenë se progresioni është në rritje apo nuk është menduar kjo? Bonusi do të jetë progresiv. Do të jetë edhe besojmë se do të ketë, në fakt për gjithë ata që janë kurioz për këtë. Në fakt jemi duke detajuar modalitetet, në momentin në të cilin do të kemi modalitetet të tjera, do të ndajmë me të gjithë edhe mënyrën se si do të jetë progresiv bonusi apo mënyrën se si ai do të shpërndahet pranë familjeve të cilët do të gëzohen me një fëmijë, të dytin apo me të tretin. Gjithsesi duket qartë, e thatë edhe ju, që qëllimi i qeverisë është të rrisë lindshmërinë, pra një arsye më tepër për të patur sa më shumë lindje, për të rritur lindshmëria. Por nga ana tjetër, duhet kemi parasysh edhe faktin që këta fëmijë duhen arsimuar, pra duhen shkolluar dhe parat nuk është të rinë aty, harxhohen shpejt. Kjo është e vërtet, por në fakt nuk i kemi lënë jashtë vëmendjes politikave sociale dhe nëse do të flasim për ato familje të cilat kanë më shumë problematika dhe janë familje në nevojë apo familje të cilat janë pjesë e programit të mbrojtjes sociale, janë ato familje të cilat përfitojnë nga një subvencion shtesë në lidhje me nxitjen e arsimimit. Dhe në fakt, fëmijët do të vazhdojnë që të kenë subvencione, edhe nëse do të jenë familjet e tyre në skemën e ndihmës ekonomike, mujore, progresive, në mënyrë aq sa do të jetë numri i fëmijëve në familjen e skemës ndihmës ekonomike, aq do të jetë dhe përfitimi i tyre në mënyrë që ato të nxiten për të vazhduar arsimimin e detyrueshëm. Por bonusi për çdo lindje, si do të merret? Do të jetë i gjithë një herësh apo do të jetë i ndarë me pagesë mujore? Si është parashikuar? Ju jeni ende në fazën e finalizimit ti? Ne jemi në fazën e finalizimit dhe në fakt po shikojmë opsionet më të mundshme, por dhe më të mira, por dhe më të shpejta, në mënyrë që familja të përfitojnë në mënyrë të menjëhershme. Në fakt Ministria e Shëndetësisë është duke bërë edhe një politikë tjetër, e cila është një politikë shtesë ndaj kësaj politike të re sociale, në mënyrë që të digitalizojë të gjithë procesin për sa i përket edhe lindjeve. Kështu që në momentin në të cilin fëmijët linden, do të pajisen edhe me një certifikat e cila do të jetë online, si pas modaliteteve që ne jemi duke detajuar, do të ketë një dokument, një vërtetim i cili vërteton që fëmia sapo ka lindur do të jetë pjesë pikërisht të kësaj skeme të re subvencionesh, por do të ketë një sistem online, një sistem të digitalizuar, i cili do të japi përgjigje në kohë reale familjes apo fëmijës sapo lindur. Si u mendua si ide, si u hodh fillimisht dhe sa ka që le të themi konservohet kjo ide për të arritur deri në fund të saj? Në fakt, Ministria jonë është shumë, ka një qasje shumë të fort ndaj fëmijëve dhe fëmijëve të sapo lindur, sepse ajo ka ndjekur edhe progresin e lindjeve, të numrit të lindjeve, si në maternitetet tona, por ashtu edhe një trend gjatë viteve për lindshmërinë dhe kemi një rënje të lehtë të lindshmërisë për shkaqet janë të ndryshme për shkak të grup moshës dhe numrit të lindjeve apo frekuencës në grup moshat caktuara të grave, e cila në qoftë se disa vite më përpara ka qenë në grup moshën 20-24 apo 25
29, sot kemi një grup mosh tjetër e cila i përgjigjet një frekuencë pak më të ulët të numrit të lindjeve, ku është grup mosha 35, 39 dhe 40, 44. Kështu që nxitja dhe ky bonus i ri, domethënë i cili do të japi një mundësi më shumë për lindshmërinë, vjen në kohën e dur dhe në momentin e dur. Dhe është përgatitur kjo politikë e re në të cilën ne po flasim. Përsa i takon subvencionit për vaksinimin e fëmijëve të familjeve me ndihmë ekonomike, duhet të qëndrojmë pak këtu, si do të funksionojë? Në fakt është një subvencion i cili jepet për çdo fëmijë i cili vaksinohet, është një program imunizimi i cili funksionon në të gjitha familjet e ndihmës ekonomike. Çdo fëmijë i cili duhet të vaksinohet ka njëkohësisht edhe dokumentacionin përkatës. Me bërjen me dijet tek administratorët shoqëror, pikërisht të dërgimit të fëmijës nëpërmjet nënës për të bërë vaksinat, pra në ambulancave, qendrave shëndetësore apo personelit mjekësor i cili shërben atje, menjëherë bëhet edhe pagesa dhe subvencioni mujor për çdo fëmijë i cili bën vaksinat përkatëse, sipas grupmoshës së tyre. Po, dhe nuk shfaqet asnjë vështirësie përsa i takon kësaj, gjithçka është e programuar. Është e programuar dhe mbi të gjitha nënat janë shumë si thua kritike, edhe ndaj personelit mjekësor dhe qendrave shëndetësore, sepse duan ta bëjnë në kohën e dur, në momentin e dur, dhe në fakt është një nxitje shumë e mirë në mënyrë që dhe ato të bëhen të ndërgjegjshme për të realizuar vaksinën pikërisht në momentin në të cilin duhet, sepse është shumë e rëndësishme për mirëritjen e fëmijës. Duke marrë shkas tek pjesa që përmendni për nënat që janë shumë të kujdesshme, po përsa i takon bonusit që ka qenë deri tani për lindjen e fëmijëve të çdo bebe, që ka qenë 50.000 lekë të vjetra, apo jo, dhe që është akoma deri në 2019, deri në janar. A merret sistematikisht ky bonus? A shfaqet interesi për atë 50.000 lekësh? Normalisht ka vështirësi, ka vonesa për marrjen e këtij bonusi, sepse kemi dëgjuar edhe raste ku ka pasur vonesa. Në fakt kjo është pjesë, si thua, një politike të mëparshme që kanë qenë bashkia që e kemi gjetur, dhe ka qenë bashkia ajo e cila ka incentivuar, dhe në fakt kryeministri i Shqipërisë ka qenë kryetar bashkie në atë kohë, në të cilën ka futur pikërisht të politikë të re, dhe kjo realizohet nëpërmjet bashkive, por me sa shihet nëpër maternitete ka interes për të marrë çdo lloj subvencioni apo bonusi i i akordohet një familje. Kështu që procedurat tani kanë filluar që edhe të lehtësohen, sepse janë procedura online dhe normalisht domethënë ato do të vazhdojnë që të jenë progresive, të përmirësuara. Por në lidhje me 50.000 lekë, në fakt janë bashkitë ato të cilat e raportojnë, normalisht merren, por ka edhe vonesa dhe përgjigjen për çdo vonesë që ndodh. Urojmë që të mos ndodhi me pjesën e paketës së re, për e cila është në progresion. Gjatë modaliteteve ne do të kemi parasysh çdo lloj problematike që ka lindur më përpara, në fakt në mënyrë që ta evitojmë me proceset online edhe me regjistrin e posaçëm i cili po ngrihet për çdo bebe të lindur që në kohë reale të gjitha të dhënat e tij të jenë të hedhura në një sistem online. Sikur të flasim për rritjen e lindjeve në Shqipëri, pra për ta maksimalizuar më tepër apo për të rritur atë trend i cili ka qenë në rënje, një rënje lehtë e quajtet ju apo e thon statistikat, i njëjti problem është edhe me braktisjen e shkollave, apo jo, dhe për këtë qeveria ka menduar që të ketë pagesa për mos braktisjen e shkollave. Sa do të variojnë këto pagesa? Pagesa për mosbraktisjen në shkollës është në fakt pjesë e programit të mbrojtjes sociale dhe është një subvencion i cili i jepet çdo familje në skemën e ndihmës ekonomike për çdo fëmijë i cili vazhdon arsimin e detyrueshëm. Kështu me paraqitjen e një dokumenti i cili ka të bëjë pikërisht me frekuencën e fëmijës në shkollë, por njëkohësisht edhe me certifikatat për gjatë viteve që ai ka ndjekur shkollën, ka një subvencion shtesë i cili është rreth 300 lekë, jo rreth, po është 300 lekë në muaj për çdo fëmijë i cili ndjek shkollën, për familjen e skemës së ndihmës ekonomike. Pra është një subvencion shtesë që i jepet çdo familje. Në fakt, sa fëmijë përfitojnë? Ne kemi 47.525 fëmijë që përfitojnë këtë subvencion shtesë. Dhe në fakt është një buxhet i akorduar, është një buxhet brenda programit të mbrojtjes sociale, është rreth 1.171 milion lekë në buxhetin e shtetit, të cilat janë të programuara pikërisht për fëmijët për të pasur një subvencion shtesë për arsimin e detyrueshëm. Shpeshherë kjo ka ndodhur sepse shpeshherë fëmijët të cilët janë pjesë e familjeve të varfra mendojnë që
arsimimi ka pjesë të tjera të cilat janë të pamunduara për ta ndjekur shkollën, por nëpërmjet librave falas, nëpërmjet subvencionit dhe nëpërmjet këtyre mundësive apo edhe informimit dhe ndërgjegjësimit për vazhdimin e arsimimit ata vazhdojnë shkollën dhe është rritur numri i tyre, është progresiv në vite në familjet e skemës së ndihmës ekonomike. Pra është një incentiv shumë i mirë për familjet në mënyrë që fëmijët e tyre të vazhdojnë shkollën. Ministrja foli edhe për fokus të pagesës së ndihmës ekonomike për gratë të cilat janë krye familjare. Për çfarë bëhet fjalë? Mund ta sqarojmë. Gratë kryefamiljare janë ajo shtresë e popullsisë e cila përballet me shumë vështirësi, për sa i përket mirëritjes së fëmijës, për sa i përket dërgimit në shkollë, për sa i përket shpenzimeve, çështjeve sociale ekonomike etj., sepse përballet e vetme. Kështu që do të ketë disa incentiva në skemën e ndihmës ekonomike, ne po shikojmë mënyrën se si ato do të përfshihen më gjerësisht në skemën e ndihmës ekonomike dhe do të kenë prioritet si kategori më vete për të qenë pjesë pikërisht të programit të mbrojtjes sociale me prioritet. Jemi duke parë modalitetet dhe jemi duke parë mënyrën e përfshirjes së tyre. Sepse gratë kryefamiljare do të mund të përfshihen më gjerë, jo vetëm për sa i përket numrit të tyre, por edhe për sa i përket përfshirjes së tyre në skem, pra të jenë kategori prioritare, ashtu siç janë edhe kategoritë e tjera në nevojë. Dhe sigurisht është në proces, është në punë për këtë. Është në proces, sepse ne jemi duke rishikuar skemën, kemi bërë një analizë të plotë të të gjithë aplikimeve që kanë qenë për skemën e ndihmës ekonomike dhe duke trajtuar me prioritet pikërisht gratë kryefamiljare, do të shikojmë mundësinë e dhënies së tyre të incentivave, por edhe të prioritizimit në kategori më vete. Janë krijuar grupe pune për këtë? Janë krijuar grupe pune në ministri, është duke u punuar me ekspertët e Bankës Botërore, është duke u riparë si thua gjithë politika në lidhje pikërisht me incentivimin e grave kryefamiljare. Unë ju falenderoj shumë zonja Seferi për këtë intervistë në studio. Faleminderit juve.